para që të vinë ndërmë? Shiko, se, është e vërtet. Pra ne po them që arroganca dhe arbitrariteti nuk e shef kalendarin, nuk shef, dhe më thënë, është e verbër. Nuk ka arë momenti për të vepruar, për t'i tregu vendin medias që nuk na bindet. Ky është, dhe po them, është një mesazh edhe për mediat e tjera, që për momentin nuk janë, si më thënë, në rrezën e ndonjë sulmi, por sigurisht që në qoftë se precedenti lejohet, atëherë nesër pas nesër të gjithë do kenë këtë fatë, sepse mediat nuk mund të konformohen me çfarë u kërkon qeveria, nuk duhet, unë mendoj që ka dhe çdo vend ka dhe media pro qeveritare, dhe sigur se ka media pro opozitare, por sulmet ndaj medjave janë një mesazh, një sinjal alarmi për gjitha mediat dhe për të gjitha bizneset. Zoti Zogaj, pra, është pikërisht ajo pyetje që ju bëra pak më herët. A nuk ka format të tjera për t'i zgjidhur edhe nëse diçka është ndërtuar, le ta quajmë në shkelje, ka një tejkalim hapësire, nuk ka format të tjera paralajmërohet biznesi? I jepet kohë, i jepet mundësia për ta vetë rregulluar, pra i thuhet, shiko, nëse deri në këtë afat, ti nuk e vetë rregullon dhe nuk e rikthen në gjendjen e mëparshme, unë do vi edhe do të ta prish në filan datë. Pse duhet vepruar në mënyrë kaq ju e that arbitrare dhe kaq të egër? Patjetër që kam 1000 mënyra dhe komunikimi i qeverisë me biznesin ky duhet jetë. Biznesi është sinonimi i fjalës zhvillim. Biznesi krijon zhvillim, nuk krijon zhvillim qeveria, kur. Si përmarrja e lirë krijon zhvillim. Dhe është elementare ajo që e quajmë kultura e komunikimit të qeverisë me biznesin, me si përmarrjen. Dhe që duhet karakterizohet gjithmonë nga bon sensi, sepse biznesi punëson njerëz. Domethënë, e para gjë, pra kontribon në punësimin e shqiptarëve, që është problem madhor, pa punësia, ikja shqiptarëve, rrogat e vogla, pa kemi të bëjmë me biznesi që punësojnë dhe paguajnë. Punësojnë dhe paguajnë. Paguajnë taksa. Dhe nuk e di se sa taksa mund të ketë paguar media dhe si biznesi të Irfanit Hysen Belliut prej 25 vjetësh. Ata e din, besoj miliona, miliarda. Taksa që i shkojnë arsimin. Nuk ekziston këtu kulti i sipërmarrësit. Ne promovojmë unë vetë, grupi që përfaqësoj unë, ajo që prezentuat ju fillim, Instituti Liberal Pashko, promovon dhe të tjera kultin e sipërmarrësit. Është sipërmarrësi shtylla e zhvillimit Shqipëri. Ma kjo pikpame, komunikimi nuk mund tjetë si gonë.